Kështu që më fal Fis Hikmet apo qosh në kom se bolë të nejt ullë prej vitit 2011, amoni zotit. Më fal, më fal. Presidente, vërtit. Kështu presidente, piket sa në që mund më torë me zarfë. Trusti, na i ftesë për dorës, maksime dekure që janë, fatura rrimës. Ty të ka orë një ftesë më po presidente Kosovës. Unë të ashti, ka orë që shka orë, së është problem, po, a e kun të shpia, a e kun në pun, a e kun të pini kafe me dikan, edhe që shë e kun të najdi që a ke bo, nëjëse që patë me shku që atje, së mëj se ka me shku më po presidente Kosovës. Ja. Fis, se korë nëse ku mi që storia, që... E, shumë, shumë e mirë. Ta shpreje vetin, ome? Shumë... Sbesi që e ka ditë najkosh, nështë, e ka ditë najkosh që u konë në gjorje, ose që u konë në kontakt me politinë e së, po... Edhe e dinë shumë vetë. Babën teme ke pas me fasu, më t'kallë zotë rejtë. Fis, ma mirë eme në zarfë, se sa parë në zarfë. Fatikisht nuk ka po zarfë, ka qenë një kuti e madhe, sa jo më në gotë. Kështu e pak ka i garen. Realiteti ka qenë krejtësisht ndryshe. Fis ju një i ri prej moshës, po nuk jeni aq i ri që mësme mojtë mend periudën kohort e vitit 2009, veçanërisht e vitin 2010 dhe 2011. Kosova ka qenë në një kriz të thellë politike, sepse gjykata kushtetuese rrëzoi dy president për shkak të shkeljes së kushtetutës, përpërnda një vitin neve vetëm ka lumë dy proceset e zgjedhjeve parlamentarë që kanë qenë të përcjellura me raporte goxha negative të monitoruese vendor dhe ndërkombëtar dhe në atë nivel të fabrikimit të votës së vjedhur të qytetarve, dhe ne në atë kohë rrezikonim edhe të shkonim në një raund tjetër të zgjedhjeve me atë shkallë të polarizimit, të skajshëm, të skenës politike, dhe më vjen mirë shumë që gati 30 vite pas kësaj periudhe kohore, Kosova rangohet si një ndër vendet me demokracinë më të lartë sa i përket mbajtjes dhe organizimit të zgjedhjeve. Dhe në atë kohë, elitat e politike të atërshme, apo partit më të mdoja politike të asaj kohë, zbashku edhe me në koordinim të fuqishëm me partnerët tanë, me aleatët tanë strategjik, dhe me bashkësinë e ndërkombëtare, erdhen me propozimin që të nominohet një apo disa figura që kanë qenë të dëshmuar dhe janë të dëshmuar në skenën shoqëruar dhe publike të Kosovës për kandidat konsenzual për president të vendit. Dhe emri im ka dalë në kuadrë të disa emrave të tjertë të cëtë kanë qenë të propozuar në atë ko. Po më duke që e konë qatë mikë. Kanë qenë të numër kërësish për shkak të kaluar së tonë të pastër, për shkak të integritetit tim të lartë dhe përvojës së dëshmuar në shërbim publik në atë ko përmbi 15 vite në kuadrë të shërbimi publik.